Nëse hani vezë çdo ditë duhet ta dëgjoni këtë lajm urgjent. Të konsumuarit një vezë mban larg me 12% goditjet në zemër. Të dhënat vijnë nga një studim i ri që hedh poshtë mitin se vezët janë të këqija për zemrën. Rezultatet e ekspertëve në fakt tregojnë tërësisht të kundërtën. Konsumimi i vezëve ul inflamacionin që mund të çojë në sëmundje të zemrës. Shkencëtarët studiuan dietën e rreth 300.000 personave të rritur dhe dolën në konkluzionin se një vezë në ditë ulë shansin për t'u prekur nga goditjet në zemër me 12%. Ndonëse nuk gjetëm impakt me sëmundjet e zemrës, studimi sugjeron se e ulë rrezikun me 3%. Një vezë përmban rreth 6 gram proteina, si edhe vitamina E, D, A, dhe antioksidantë si për shembull luteina dhe zeaksantina. Prandaj siguroni që të hani të paktën një vezë në ditë.